Ju falenderoj për mikpritjen të gjithë. Të nderuar të pranishëm, këtu bashkë me ne është edhe Përparim Brati, i cili është drejtor i kulturës në komunën e Hasit, kështu që nuk mundem me kalu pa ja dhonë fjalën edhe me kërku prej tij me na i thonë disa fjalë. Mirëmbrëma të gjithëve, një respekt të veçantë për organizatorët e kësaj veprimtarie, këtij evenimenti shumë të rëndësishëm. Ne këngëtarët jemi mësuar të jemi në festivale folklorike që kemi konkuru, por që kur kam qenë i vogël, kemi lujt lojën e kapuçave mas darke, mas hemshim darkë sikur sonte, edhe kemi fillu të lujt deri në mëngjes, na ka zonë mëngjesi. Ju përshëndes dhe ju përgëzoj, inshallah sa më shumë pjesëmarrje në kësi evenimentesh. Respekt për gjithë dhe suksese gjithë grupeve konkurruese. Të nderuar të pranishëm, në emër gjithë juve, faleminderit gjithë këtyre që folën fjalë miradije për even, evenimentin. Mundem me thonë që pa juve nuk do të ishim këtu. Nuk do të ishim sepse nuk do të luhej loja me kapuça, nuk do të mund të organizonim, kështu që falenderimi më i madh shkon për gjithë ju lojtarë, ju që vazhdimisht jeni të gatshëm me marrë pjesë çdo herë, qoftë në gara, qoftë në përgatitje, qoftë në kampionatin e Kosovës në lojën me kapuça. Faleminderit shumë. E kam edhe një falenderim të veçantë. Me thonë të drejtën, ky kampionat i Kosovës nuk e kish pas këtë madhështi, edhe këtë fuqi, edhe në opinion, sikur mos të kishim një medium që vazhdimisht kudo që na jemi është edhe ai i pranishëm. Ai është Radio Fontana dhe pronari Zeqir Mehmeti. Faleminderit shumë atë. Ky është një kontribut i jashtëzakonshëm jo për Radio Fontana dhe Radio Televizionin Fontana, por është një promovim i gjitha vlerave të trashëgimisë kulturore të Kosovës. Kështu që unë e thirri, i bëj thirrje bacit Zeq, le të vazhdoj me i mbështet gjitha ato që janë vlera të këtij populli, sepse vetëm duke i respektu, duke i promovu edhe duke i lartësu vlerat tona shpirtnore dhe trashëgimisë që i kemi, ne jemi ata që jemi, jemi shqiptarë. Faleminderit shumë gjithëve. Atëherë po fillojmë kampionatin, mundi gjitha ekipet me fillu garat, po ju kisha kërku jo që jeni onash. Mundoni me rujt qetësinë maksimum. T'i vlerësojmë këta që pe lun, kryhen lojët pak ma shpejt, sepse janë 38 ekipe anekënd Kosovës, Shqipërisë edhe Maqedonisë. Kështu që na duhet me shpejtu. Nëse na pengojmë gjatë rrugës, ta dini që sonte mundet edhe mos me i kry, mos me përfundu kampionatin, e na duhet ndoshta me vazhdu nesër mbrama. Kështu që për me kry sonte, ju kisha lut qetësi absolute, Masi të kryjmë rendin e parë, nëse pajtoheni të gjithë, mundemi me pas një rend konë kapuçave, sepse nuk ka lojë kapuça pa konë kapuça, kështu që po vazhdojmë. Kampionati është i hapun, mundeni me vazhdu. Faleminderit gjithëve! 100! Qitni edhe ju, ju përshëndet. Apo do një qitë? Pak, sa i përket rregullave, autore, mshefet edhe lypet, çohet autorja, dy herë një vend nuk e lëshojmë, tri të fundit domethënë kur mbeten sepse për tjerat besoj nuk ka dilema, dy të para fundit janë për plum, ndërsa nëse plumi gjindet të fundit, mbesin tri për ato që e ka fsheh. A ka ndonjë paqartësi sa i përket lojës edhe rregullave apo jo? Rri pak. Rri pak. 10 ku të preksh. Het poshtë horit. Osmanajt Hasi. Osmanajt Hasi në arenën numër 6. Osmanajt. Het poshtë horit, het po të i 10 ku të preksh. Po bursa e madh bursa. Hop! 10! Hop! Ah! Burro se kam. A gjellaj që rozhaj, tu nga tjeta. Profesori Profesori më i njohur i kësaj joni Isa Zymberaj. Isa hypi makinë se hajde. Isa Hoxha, Astran Hasanaj. Çaush Mehmetukaj, Zon Haxhiu, Peti Blakaj, Sadri Ali... Oh! Shkelëm thave dreqit. Oj, po, ti pa të thekne. Ze, o zez. A ty e Sadiku për shkëllë bani, a? Mi këputi gishtat. Kush? Ti! Bre burë zeq, pa që me bo pa i Pa s'kom vis 20 krejt. Pa i pa i kohë nuk jam bajt, unë naqë, unë unë bajt nuk kesh me nallë që e bu. Ik dreqit hu. Pas kesh me nallë që e bu. Ik dreqit hu. E, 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 ma, ma pranoj të to pa lojën. A ta pranoj, a? Pa lojë. Pa lojë ta pranoj lojën. Pa, pa, s'mujta me ju. Jo, a? Unë vetëm jam. O, krejt vetëm, a? Hu vetëm. A po merr me veti? Unë vish më knu di. Ha? Unë vish më knu. Po më knu pa. E, për më knu. Hajde, Nuro, hajde! Lis Guri, faleminderit. Emision i qëlluar për na thot Kupa Berisha. Zenel Morina. Respekte. Zize Rugova Shala nga Stambolli, përshëndetje për gjithë dhe kaloni mirë. Ju lumt tradita vazhdon. Hajde! Qa u bo që atje s'di gjo? Në gjatë Hysenaj, nëse s'po gaboj profa Xhavit Bicaj, Muhamet Meti Morina, Lutfi Thaçi për na thot kaloni mirë, nuk po mujnë zotë gjitha Kur po e kapin plumën, po tek masi po bërtasin, që atëherë pe mrrije. Hade! Thata i ki tana, qaj! Bravo! Edhe unë që aty e kom pas, bash. Ur. Po ja nis hic. E për veti shka? E për veti shka? E duhet që i kokën. Jo, dy jemi më. Tri u vonë, por ti ku je? Ja ti mos fol. Ja ti je rrotor po që ti s'po ti me fol sa veç. Jo, ja ti një mo, një ma don një. Sa i marrë blip blip që daman e një. Po do të kenë zonë një unë. Jo, jo, jo. Sa më vi vi vi. Sa i ka kutur, po ti sa. Po të duhet të njëna thotë. Dhe kalushaj. Islam Salihaj. Përshëndetje Gjorgji. Naim Berisha, respekt për këta burra, edhe për juve Baci Zeq. Driton Koda, ja emër e Driton. Halil Zoni. Sa je live në emision, Baci Zeqa? Je live në emision, a? Ty të lumë. Xhelal Osmanaj, kaloni mirë Baci Zeq. Izet Podrimaj. Lush Mulaj. Që ka kemi në zetë? Që ka kemi në zetë që tash? Krejt thata i ki. Se ka lëshu hiq. Nal ta shoh dorën, nal ta shoh dorën. Nal dorën ta shoh. Ja thotë e ka. E pas ka lëshu dikun. Hajde! Luje, kuklec, luje. Gugjurri. Hop! Ti më shale. Hajde, kuklec, hajde. A, asha zote, ma ka përzi që tash? A kom drejt unë prej që tuit? Kam zë mutine, së më ka përzi. A, që tash, që tash më ishë më pështu pa u therë, janë to ka më shku. Dhe, ta garantoj. Se ka shpa? S'ka mo shumë. Që atje krejt në komjen. Avni Hasani! Oh, mule bacizesh, mule krahit lumë, kaloni bukur. Leart Ledri, Driton Kadaj, Delivan Krasniqi, Kur më sumshin tradita shqiptare, respekt RTV Fontona. Ju kisha lutë një Hodik 03 208 kishe më liru rrugën. O kerri, Hodik 03 208 e. o kerri nusës është ai, s'bën me lujt. Hajde heqë fja trytën se fja vuri fjakën në qunë. Zymer Selmonaj, Vito Lukaj, Xhevdet Tafilaj, Agim Draga, përshëndetje dhe shumë respekt për juve bacizet që po mundsoni t'i përcjellim të organizime, si për shembull loja kapuça dhe shumë organizime të tjera. Zoti rujt ju bashkë me stafin e RTV Fontona, Agim Draga. Sadik Baca! Legjenda lojës kapuçave. Synavere Kosova. Hop! Ramadan Bytyqi, Armen Delia, nuk i shkon gullashi i mirë Armen. Gullash pa mish veç sonte kom hongër Armen. Nuk të preja si pikë shku e argju. A si pikë s'të proj, ani Armen dani. U argju të prej. Hajde more se po ma hujdis një notën, kon Gjermoni. Ramadan Bytyqi. Armend Gullashi shkon pa mish Armend. Na ku qimna me dy kur na bojmë namin, me një orë lamë. E, mos i doj! Mëta! A, a. Dorëzimat janë Gjakove, jo, jo Gjakove. O, mos janë aty janë i larë. O, ki muste që to, zi si futa, o, ki muste që to, zi si futa. Ta lote guni jo, hiq nuk tutna, ta lote guni jo, hiq nuk tutna. Po më kudzu. Niçe, niçe. Hoppa! Hajde! Ah, Zharove ka bo musteqja. Pasha zute po. Do a jeni gazetarisht kosovare Curr Mazdrekaj. Currit përshëndet shoku shumë. Roma Bazaj, ku je Romo? Bekim Gashi, Bacizeqa që hin loj, nuk hi bek se tutna. Më bo më mujtën vjeni noti. O prishe burbo! Erlisi Kolor, Qëre, ty mi të thotë të morë. Asi ka të vjetit, asi ka të vjetit, ja, bisa një ju, O mishin jau që su në breves knasnu. Po mishë hungërëm gullashin, Ramadan. Eu goja të lumë bacizesh, bra! Qa unë ka bon që ko? Aaaa! Jo, nuk ka shto shto. Po më dalë që kom masë që kom ka bon të monë zit. Si je, si je. Fort, shkun ata pisa. Po bre. Ti ti di si shkon me thua. A, rinia. Që të ka pak edhe vetën? Përshëndetje Bedri. O mirë, o mirë. Cilin Bedri me përshëndet? Që kjo Bedria? Fal peluna, adëm të një Zis. A, të ngot. Që tu të ko zharov të ko. Ja. Arben, ki kujdes, shikus po thojnë aty veç Arbeni mundet me ka lojën. Një Audi 03 875 VD. Një Jeep Audi të të lera rrugën. Ajo bek. O bek. A pasjencin. Paci Bek, lajmëro me anxhim. Si je? Ku je Përparim? A je djalë i mirë? Mirë se ke ardhë. Mirë se u kemi gjetë. Mirë se keni ardhë. Për pritjen. Të lutem. Urime, inshallah. Faleminderit. Është hera e parë që je këtu. Si po duket? Po jashtëzakonisht mirë, ne kur kemi qenë ma t'ri, kemi lujt, se ne këngëtarëve s'na ka ra shumë po, me lujt, se me konë të puna, Po, po. Me Isufin, po. Me ka kolegë, e tash e me i pa i kemi pa, me lujt ka pak, po, po, jashtëzakonisht mirë. Edhe ju falenderoj për këtë organizim. Shumë, suksese. Këtu te na është hera e parë që në nivel shtetit organizohet. Hera parë, si, si, domethënë... Jo, jo, ka 5 vite. Po, po, hera parë si nivel shtetëror. A, nivel shtetëror, ashtu. Ashtu. Inshallah keni mbështetjen edhe nga shteti, Po, po. edhe nga komuna që tu se Ka. Gjithë nga pak. Po, ne me mbështetjen e komunës kemi Gjithë nga pak. Po, dorës popullit s'mundë me ik. Jo. Eh, ashtu Përparim. Uroj me kalu mirë. O da shqiptare po thonë me konë pak ma qetësi ma mirë i shkon. E këtu s'ka qetësi këtu. Këtu kemi ardhë me bo guzhën, qetësi kishim nej në shpi. Po dhe. Eh. Kishim nej me gra kush i ka. E mas miri. I lumi ti. Po djale mori që tash kokën ti. Puno. Bëj foto. Mon, më Bukur është. Pa. Hajde Shqipnia! Shqipnia! Shqipnia kokeros thota. Një ujë bra, po? Ujë. A maj gastare. Pa që zeq, së i gati të konë, ti po në gaqëm. Hop! Shqipnia! Shqipnia! Po vaja, ku më ardhë mëre? Ama sa, bën me pi pe që kujt? Ti ras në ngrasoj tash. Faleminderit. Do edhe një. A, ko këtë gjymert? Ti s'po muj ka më ta qitë kush ujtë se po të raske uj. Faleminderit. A, gjaq. Mere ma, gjumë shta taza që atje. Ma ma që taza. Po. E ki këta taza, bre. Hajde bin, hajde! O, ku jetin? Hajde! Vedo? So. Hekma t'jesh, hekma! Jo, valla që tash që ose na keni mujt. Na keni shkuq. Ah, që tash ja pranoj, prof. Ah. Që tash ja u pranoj. Na, masë me ne. Eh. Ismet Reci, Afrim Krasniqi, Hajde Kadri, hajde, Vitor Dushi, Fitim Hasanaj, Din Zeqiraj, Mhill Krasniqi, a Mhill, ta kemi shku Mhill, Mentor Visoqi, Jahir Berisha, nga Zvicra. A, Shani Balaj. Ku ki harmonikën, o Shani, o Lul Selmonaj. Visar Sheh Ahmeti. Pasi zesh tu je minit, le ta bjen do moz, se e ka të mirë, bjesh, kush është e mini këtu? O Emin! Po thonë Emini e ka do moz bjeshke si kush në dynja s'e ka. E ku është? Xhelal Osmonaj. Niti Binokaj. Afrim Kuçi, përshëndetje të nderuar dhe ju lumtë. Naser Berisha. Din Gashi, përshëndetje Dino, Nexhat Aripaj. Zes një darkë ki prej meje, për që të naj, ku të kish si, vallaj Ramadan je kam rren. O kam rren. Vallaj, tutna Ramadan. Qami 100 euro, dan e ha unë ku të du vetë. Nga Suedia, Ismet Meholli. Hajt, djalë, hajt. A penxhea? Ja, i shalës është. Muhamet Mehmetukaj. Shaqir Bushati, respekt për burrat. Pa cira, ku është të shuma? Ku të shuma ishte? Mustaf Mehmetaj. A po ta bjetë ujë bre? Dhe bo, që jeshtë? Ala, që të që përrin, po më që të së mirë. Kadri Movraj. Nipi Selmon Kadri, Sagron Hasanaj për ju përshëndet tonëve, prej Amerike. Ah. Tahir Zekaj, Shkodran Mujcomaj, Agim Gashi, Osman Bardhi, Dino Mark, Baftjar Bardhoshi, Baftjar qyre ku i ki këtu Përparim Bratin e ku i ki këta Tuti ki këtu Baftjar Liridon Kajtazaj Drejton. Leart Ledri 42, mati. Naim Mehmetaj, po të të kaloni mirë, faleminderit. Sa njeri. Oda shqiptare Zeqo përshëndet ma Valmirin shumë, kush o Valmiri? Shka? Valmiri kjo po. E përshëndeta. Islam Sejdaj. Bekim Gashi Baci Zeq po duket atmosferë sukur përpara loja kapuqave. Kaloni mirë Bekim Gashi. Isa Beg Hajrizaj. Zemra ju knoftë se na knasht. Faleminderit Zeqo për na thotë oda shqiptare. Oh, vesh atje. Hajde, Rafizes, hajde. Qele që aty drejtore sa të kërë? Audia edhe Golfi duhet me lëshu rrugën se kryetarët duhet me shku punë. Audia edhe Golfi mundësisht me liru rrugën. 03 3 8 7 5 8 Gjok Fondaj përshëndetjen nga Zvicra. Besnik Rexhaj, shpresa për të në Sef Kosharja i pari fisit. Me lujtë nga lujtë. Jo, liri e letë, nuk dhe. Edhe kur ma mirë jo, erë shanë la. Lojë ma qetë, ma të bashku lujtë. I zezë më kam bigom. Do të kalojmë këto dhe Gani Sadikaj përshëndetje. Pa benzona jo a. Një po një jo. Një po një jo a. Ja, ja, për ty, për ty. Ja pashore, ne pse? Jo pas djali. Ha çopa! Ha çopa! Ha çopa! Ha çopa! Ha çopa! Ha! Ei, noi ne siamo imprenditori, ma come Në të katra me diçka. Sa sa e kanë? O grosh. Dek Zekaj. Hajde me hekjere, dek. Një gol dysh me tavla Shqipërisë. Si ti ka filluar tani? Kallzoj. Jezë që Po jash. Shumë bukur e ti. Ku je Bradin? Pa dhe doj. Hiç, hiç. Ka met lidi, shkoja? Shkun kanë më shku dikun në 7 vite. Po, sy s'mi më merr. Po punë e sa bukurosh e pa shumë sy. Ka punë Sa interesant atje. Veç ja veç ishte tas ka punë, çaj shefën edhe mirë për. Që ta marrë bejë që të rrë. Naim Krasniqi përshëndetje rapsodi jonë. Po, se me mori aty. Po, ma për Ha? Ha, na kështë që dhe, na kështë pak me ata rrugë. A s'e se di ku se të kallzoj. Po, ta bo. Po, a? Jo, jo, jo. Pastet Shatri. Bekim Demaj, hajde Beko, hajde. Hajde. Ti ki maçi tash. Hajde në rëtjesë tash. Jo, po, valla me çfarë kisha. Se besa ta vaku me ta qufin. Po, zëj. Rrudhja. Po, po, shko aty. Unë ja dhash një burrë, po. Alo, ha? Ku ta ma dy minuti? Besart Avdylaj. Mo e një mendur. Ah, ah, ah. Qa ti teja? E, më i rabi. Shumë i lujshim me Abdullah Hoxhën. Jo, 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 jo. Jo, jo. Jo, t'ja su bini mshef. Jo, t'ja, jo, t'ja. Jo, t'ja me mshef. Mshef, s'ka kena mujta me marrë. Po s'ma me hitë E morën në një. E morën në një. Jo, jo, ja, ja. Ta ka dhonë shansën me mshef. Jo, jo. Na dashtë me marrë, po tham mere. Jo, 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 me vane ki. Me vane ki. Qazim Besiraj. A nalim pak dejtë në ikon. Hajde, masit kryhen. Vazhdojmë ku t'ja nisin më kënue.